Të nderuar shqiptar, kudo që jeni, vëllezër dhe motra, mirë se vini prapë në programin ton Njihuni me shqiptarët në Australi. Kam nderin që sot musafir special. Ta kem një personalitet të shquar të komunitetit shqiptar në Melbourne të Australisë, bëhet fjalë për profesor doktor Erik Lloga. Profesor Lloga vjen nga Ohri i Maqedonisë, i lindur në vitin 1949. Rrjedh nga një familje me tradita të larta kombëtare edhe fetare. Baba i tij Lutfi Lloga, i cili ishte edhe hoq ose pris fetari asaj kohe, serbët mundohen që ta largojnë me dhunë nga vendi i tij që të emigroi në Turqi, mirë po ai vendosi që ta ruaj vendin e tij, edhe ishte në gjendje ta flijoj vetveten edhe familjen e tij. Gjatë vizitës së tij në Australi më vonë, ai e sjell edhe një kopje të librit të shejt, një kopje të Kur'anit, i cili ka qenë i shkruajtur me dorë në vitin 1750. Sot ajo kopje Kur'anit gjendet në muzeun e Melbourne-it. Profesor Erik Lloga shkollën fillore dhe të mesme e kryen në vendlindje, ndërsa në vitin 1968 ai vendos të emigrojë dhe të largohet nga vendi i tij për të ardhur në Melbourne të Australisë. Fakultetin edhe studimet postdiplomike i kryen në Universitetin e Melbourne-it dhe ai ka qenë profesor universiteti për 25 vjet. Gjatë kohës së tij ka qenë edhe ka pas shumë aktivitete dhe pozita shumë me rëndësi, si në qeverinë lokale të Viktorisë, po ashtu edhe në qeverinë federale të Australisë. Ai njihet gjithashtu posaçërisht për luftën e Kosovës në vitin 1998-1999. Për tërë këto kontribute të tij, ai e merr edhe medaljen e nderit nga vetë mbretëresha Elizabeth. Për më shumë ta ndjekim intervistën, vëllezër dhe motra të nderuara. Profesor, mirë se ka ardhur në programin tonë. Mirë se ju gjeta. Ju faleminderit. Edhe pse pak sikur ti tregonin të gjitha ato që ju keni kaluar, ndoshta kishim mbetur për orë të tëra. Mirë po, a mund na tregoni pak a shumë për jetën tuaj para se të emigroni jashtë Maqedonisë? Unë që shta kam lindur në Ohër, jam rritur në Ohër, po rranja tona i kemi në përkatundet e rrethit të Strugës, Farfisin, edhe sot kemi edhe bide vlesni edhe mitni, mesa. Mirë po, unë kam mbaru shkollën fillore si shtatë edhe shkollën e mesme në Ohër, edhe në 8 veçarën e kam mbaruar në gjuhën Shqipe. Mirë po fatkeqësisht në atje në atë kohë, shkollat tona i mbyllën se duhet të kemi edhe shkollën e mesme, edhe nuk ishte mundësi. Pra, neve kemi qenë, se duhet me ja dhënë fjallën, kemi qenë subjekte të racizmit etnik në Maqedoni, që vazhdojnë edhe sot, me po me gjithë se kjo nuk është emruar nga herë, edhe është fati keqë që ne nuk i emrojmë këtë gjëra, si racizëm që është sistemik. Tani, në shkollën e mesme nuk ishte mundësi ta krye shkollën e mesme, mbasi nuk ishte shkollën e gjuhës Shqipe. E vetme gjimnazi që ekzistonte në Ohri ishte në gjuhën maqedonase, edhe ne shqiptarët fatkeqësisht ishim, si them, u bëm si klasë 2 në shtetës, që marim shatë e lopat e të punojmë si argat. Kishte në qendët orë ka një drutë masë, ati e mbri dhe shenë shumë shqiptarë që rasisht të kishtin punë për një ditë sa për bukë. Baba jem u kundërshtua. Fal, a i ka luftuar në kone luftë të dy botënore, i njohër, ka qëri pari njëri që ka hyrë në Strugë, që ka bërë luftë në Gjermanët, se Ohri dhe Struga nuk i kanë qliruar Maqedonasi, po shqiptarë, faktikisht brigada e gjashtë shqiptare, edhe i kam edhe fotografit bile këtu, ku kanë hyrë në Ohër edhe në Strugë. Edhe kështu që baba jam u kundërshtua, tha, unë nuk kam luftuar që fëmijët e mi mos vazhdojnë në shkollë që të bëhen sklav në vendin e tyre. Edhe ka marrë biçikletën, ka udhëtuar, e ka nga biçikletën deri në Beograd. Edhe ka kërkuar që takohet me Titon. Atje ka qëndruar 3 ditë në parlament edhe së fundi Tito e pranoi. Ka pështuar me Tito, Tito ka thënë këtë drejtë edhe i ka dhënë urdhër autoritetëve në Ohër që unë të regjistrohem në gjimnazi. Në gjuhën maqedonase, megjithse në atë kohë unë maqedonishtë nuk e studionja. Nuk e studionja as pak. Megjithse, isha i pari shqiptar në gjimnazinë e Ohrit që jam regjistruar. Racizmi ishte i plotë.
jo nga fëmijët e tjerë, po nga mësimdhënësit. Kisha mësimdhënësin e fizikës kryesisht edhe të kimisë, që në sy më kanë rrafë, më kanë fyder, se janë shqiptarë, po për kundrësi, në vend që ti natosisht, duhet me atërgo atyne me punë. Në vitin e parë, unë i kam rënë gjithë provimet, nuk më lejoni. Edhe në sfundin, më të presim, sfundin nuk më lejoa mua që të japë provimin e gjimnazit, si gjithë nxënësit tjerë, po isha i detyruar, familje ime ishte i detyruar, që të kishte komision special që kushtonte shumë, që duheshte me pru profesor nga Kroacia, nga Slovenia, edhe me pagur aty në gjithë shpenzimet, si hotelet, ushqimet, gjithë, deri se ta kryj provimin. Unë i kryva provimin. E patë temën mbi Shakespeare-in, edhe sidomos Hamletin. E kam mbrojt temën për para komisionit posaçëm. Ky ishte një shembull i diskriminimit racist që kam përjetuar. Edhe kur e kryva, ishte një sitë, një shok, një tver për Maqedonasit, se unë e mora qmime në parë si nëzanë si më i mirë në gjimnazë. Në atë kohë ishte edhe shpërngulja e shqiptarve prej vendeve tona. A mund të tregoni, ju si këni kaluar si familje në atë kohë? Në atë kohë, ju të tregoj. Ka qenë periudha, ne vi thomi këtë periudha e të merit. Neve ishim në shtypje të për të madhe, se politika e Rankovicit në atë kohë që sundonte, kur isha unë fëmi, kishte shtypje të për të madhe, që shqiptarët sprëngulen. Ju ndoshta e dini, po marveshe mes Turqisë dhe Sërbisht ishte në shkruajtur në vitin 1939, që të gjithë muslimanët, betëm me laps, pa dallim se janë shqiptarë dhe ose turqë ose çfarëdo janë, shqiptarë kryesisht i bën turqë të gjithë, edhe bën marveshe me Turqinë që këta të shprëngulen në Berlinje, të që quatër Turqinë. Nërkohë, Turqia ty nuk pagonte një farsoj shume parash, edhe Serbia do bënde para, me gjiste kjo ishte spastrim etnik, kundër shqiptarve, luft kundër shqiptarve. Në qytetin tem, gjithë antarë e familjes, gjithë nxënësit edhe shokët që kisha në shkollën fillore, të gjithë familjet u shprëngullën. Këta e prezentuan si kjo ishte një shprëngullje vullnetare nga ta, që nuk ishte. Baba jemi u kundërshtua se erdhen edhe ne, në qesin nga shtëpia jonë, të na dërgojnë në Turqi. Baba jemi u tha thjeshtë, ne, të gjyshtë dhe mi kanë linë këtu. Baba jemi, gjyshi jemi kanë linë këtu, baba jemi kanë linë këtu, unë kam linë këtu, unë këtu do rri, edhe në qofë se vdes, këtu do vdes. Jo në vend të dikuj tjetër. Me gjithse, ato e spastruan gjithë shqiptarë rrethë rrotull nesh, të gjithë në me autobusa plot që i dërgonin, vetëm i hidhnin, neve, baba u kundështua, bile edhe provoj të organizohe rezistencë një gjë e këtilë. Edhe nëna rrethuan. Kemi të qenë të rrethuar në shpinë tonë, dy javë të plotë. Fatësisht, patëm disa patate, si të në shtëpi, me ata kemi kaluar, ishën të rrethuar kryesisht nga ushtria dhe policia Jugoslave. Në fund, mësi baba, ati ishte lejuar të mbaje pushkën që kishtë në kone luftës, si souvenir të luftës. A e ka marrë atë pushkën, e kemi qëndruar atje, ditë e natë me pushkën. A ju tha atyne, ju mundin me marrë mu, po para se me marrë mu, unë do marrë edhe disa nga ju. E në funda ta, mbas dhe javësh, mbas dhe spastron që zendin, tha në më talem këtë njeri si qenë ka budala. Unë vetëm do të kisha dasht me qenë, gjysë ma që budala së baba jenë, se, si të them, kurajnë me familje të tonë, me fmi, me mbrojt vetë në, me rezistut një qeveri të tonë që kishte gjithë mjetët e violencës në disponim. Neve shtëtuan, mirë po, betëm, si thëmë, vetëm ne, e vetëm e shpi shqiptare, në një rreth të ori, ku ishin gjithë shqiptare në fillim. Baba jëtë kishte edhe një jetë edhe pak si hoqë, ka qenë? Po, baba jëmë ka qenë muezin, mirë po basi nuk ishim hoqë një kohë, a ishte u tregjes, në Gjamin Alipash të ohrit, që edhe basi imamin e vjetër që e kishim ishte shumë një njëri i mirë, po ndroj jetë, edhe që mos me humë fenë, a e ka vazhdu punën edhe ka qenë 5 vatët, si thëmë, i ka mbajt, edhe i ka mbajt gjithë rrethin gjallë ata që ka mbet, se kanë ardhë disa dhe nga katonë, se në ditën e pazar i vini njërës në orë, nga katonë dhe tona, rrethi strugët, rrethi orët, edhe vini
edhe ata dyrtit faleshin, edhe faleshin atje. Edhe e mbajti xhamin qëllë, kur ata dishin me qëllë xhamin. Kështu që po, edhe ka qenë njëri dedikuar fesë. Tamam. Apo na tregoni pak a shumë në pika të shkurta udhëtimi juaj pa. Prej asaj kohe, në atë prej ati vendi në Melbourne të Australisë. Tani, për është pak gjatë, po do t'i të regojtë shkurtimisht. Unë kam dalë në 68-ën, në basi kryva shkollë mesme, edhe në basi në atë kohë është dashme shkollë në ushtërinë Jugoslave. Duke patë përvojnë që kemi patë ne, racizmi sistemik e tjerë, unë nuk mundesha asë një farësë mënyrë me paramendu se me e shërby një qeveri që ne në urente, që praktikon të violencë kundër nesh, si shqiptar, racizmi i plot që patëm përjetu, edhe unë vendosa nuk do shërbeja në ushtrinë e asaj qeverije. Edhe unë kam hik nga si refugjat në Austri, edhe prej Austri e përstaj kam marrë rrugën e kam dalë në Angli, ku kam kalu 2 vjetë para se marrë të Australi. Bile atje e mësove gjonë anglishte, duke më shku në shkollë formale, e kam fatësisht, unë e pata një farsoj aftësie natyrarë për gjumë, edhe e kryova, edhe atje kam kryu vitën e parë të universitetit, në Londër. Nga Londër më sëndaj kam ardhë këtu në basi jetën në Angli ishte tepër e vështirë për mu. Edhe nuk isha asë një fasoj lidhje me vendin, asë familje s'ku gja. A këtu kisha një vla që ishte këtu bardhjulli, edhe kam ardhë këtu, edhe motra fatmire që ishte martu, edhe ka ardhë këtu. Kam ardhë këtu, edhe kam fillu. Mirë po në fillim, në basi ju si që dini në komunitetin tonë shqiptar, dhe ata që kanë ardhë si tonë nga katun dhe tonë, edhe ata kanë qenë njëtë në situatë, kam pat jetën tepër të vështirë. Unë e pash këtu. Po ashtu, me gjithë se deshi me ndimu, po nuk dini si me ndimu, se sistemi këtu është i komplikumën. Mirë po, nuk e kanë ditë ata, se si punon sistemi, si mund dhe me ndimu, ku me shku, cilin me pytë. Këta janë qështje themelore, ndoshta qështje të thjeshta për njerëzit tonë tani që vinë në Australi. Po ku nuk e ke pas arsimin se, balimet, shqiptarët të ishë Jugoslavi, sidomos në Maqedoni, ku kam lindë dhe ku jam rritun, ishë të destinuar që të bëjnë argat dhe sklav, jo njerëz të shkollë. Shikues të nderuar, vetëm sa për informim, duhet t'ju informoj se profesori nderuar flet edhe shumë gjuhë të tjera të huaja, nuk e di 6 ose 7, sa gjuhë i fliti profesor? E përsa sa gjuhën maqedonishtën, dhe të kuptoj, po është gjuhën sërbo-kroate, si që ishte në atë kohë, unë e flas italishtën, frengjishtën, e kam studiu suedishtën, rusishtën, edhe anglishtën. Do thot kemi... O, edhe gjuhën turke, se jam rritë me atë, po, në orë. Tamam. Me ardhjen tuaj në Australi, si keni gjetur komunitetin shqiptar në këtë vend, edhe qëfar sfida ju keni përjetuar si i ri që keni ardhë në atë kohë? Po, komuniteti jonë kanë qënë thjesht antarë të komuniteti, kanë qënë punëtorë, kanë punu në për fabrika, në për fermë, si në mos në Shepperton, këta vise, kanë pat jetën të e për të fështirë. Në atë kohë bile, me për niveli i shkollës e tjerë, nuk ka munguar për arsye, si që thash, se ne nuk na jepisht e mundësia me studiu. Si që dini, edhe në Kosovë, kur u dha arsimi në gjuhën Shqipe për e parë, Rankovici ka thënë, kjo ka ju e keni dhënë bombën atomike shqiptarve. Ne nuk ishin të lejuar të vazhdojmë me shkollë në Maqedoni. Edhe shqiptarë që kanë ardhur, sidomos nga rrethi Prespës kryesisht, po edhe nga vise tjera, nga Tetova, e Manastiri, e rrethi Strugës, në atë kohë nuk e kam patë arsimin dhe edukatën që ka qenë nevojshme për më përshtat në një qeveri ku e përsosme që ka, si tam, në përmjet anglisë, një histori 1000 vjetore që është zhvillimi, si ligji dhe struktura dhe proceset e ndryshme, si kanë ditë ata. Kështu që kanë qenë tepër të mirë, kanë ndihmuar, të vërtet, po ka qenë një ndihme kufizume, sidomos në qofë se deshe me patë arsim, me u zhvillu, edhe me u angazhu me këtë komunitet, se në atë kohë, në Australisë sundon të politika e Australisë të bardhë, neve në atë kohë në qënë njësit zezak, fatkecisht lëkura një me të shte u zbardhë pak, që në atë kohë, e flaskët me një ironi, se në atë kohë nuk ishte, si tëmë, rallë që njerës që ishën emigrantë si italiane, greke, ne tjerë, me i rafë, rrugëve. Ndoshta e dinis, nga vitet 30-ta, kanë humbje një disa italianë në Australinë perëndimore, edhe shqiptarë, bazi kanë bërë ferma, edhe kanë qenë të sulmosur nga bendësit, sidomos partia
country party, kjo që thonë, të shqirë është national party, në atë kohë, ka qenë krejtësisht raciste kundra emigrantëve, bos më ushit tokë atyne që të mund punojnë. Kështu që për kam arthun, ajo politika sundu. Për mu, kjo ka qenë përsëri një formë racizmi të mëndësin vend lindje, që ishte pa pranushme, me arthin gjithë botën, deri këtu, edhe me jetu në njëjtin regjim të racizmi, me gjithë se ka pas histori tjetër, edhe ka qenë e ndryshme disi. Po, ka qenë kohë për të angazhuar. Edhe kjo ka qenë arsye pse unë jam angazhuar në lëvizjen etnike në Australi duke u bashkangjit komunitetit grek, italian, si të temë, gjithë komuniteteve tjera, për të, në bazi kemi patë kushtet e njajta, kemi qenë të ekskluar, të diskriminuar e tjera. Kështu që në këtë mënyrë jam angazhuar edhe kam marrë pjesë në, si të temë, në themelimin e komunitetëve etnike të Viktorisë, që ka qenë organizata e parë masive e emigrantëve, edhe më të tje kemi zhvilluar federatën e komunitetëve etnike të Australisë. Unë kam qenë zgjedhur 10 vjet rresht si konvenuesi ose kryetari i këshillit për nënpunësim, për arsim të këshillit komunitetëve etnike të Viktorisë, edhe të federatës të komunitetëve etnike të Australisë për gjithë Australinë. Edhe duke qenë një nga ata mbasi kur u pranua politika multikulturore kryesisht nga qeveria e Whitlamit, edhe u bë institucionuar në Australi nga qeveria e Fraserit, Malcolm Fraserit, atyre u krijua poshtu këshillit se ministrët edhe qeveria federale kishte nevojë për këshilla se si me adaptu politikën që mos jetë raciste, edhe unë kam qenë një nga këshilluesit të ministrit të nëpunësimit dhe të arsimit dhe të edukimit federal, kam shërbim do shta 18 vjetë, diçka, si kryetar i ati një ati këshili për nëmpunësim të federatës australiane të komunitetive etnike. Deshta t'ju pys pas edhe qëllimi këti programi është që edhe pse ne kemi ardhur në një vend të largët si që është Australia për një kohë shumë të gjatë, ende kemi qenë në gjendje t'i ruajmë traditat tona edhe kombëtare edhe fetare, për kundër disa zërave që tregojnë se komuniteti shqiptar në Australi është asimiluar. Ky program është pikrisht për këtë arsye që të tregojmë popullit ton në vendet tona, por edhe komunitetit shqiptar në këtë vend, që edhe pse si profesori edhe si njerëzit e tjerë kanë ardhur në atë kohë që me të vërtet nuk ka pas shqiptar shumë, ka qenë vështirë që t'i mbajnë traditat tona. A mund të tregoni, profesor, si keni qenë gjendje ju edhe shqiptarët tjerë, të cilët keni arë në atë kohë, nuk ka pas familje të shumëta, si keni qenë gjendje me i rujt traditat tona, me rujt gjuën, a ka qenë në përmjet tubimeve, në përmjet martesave, në përmjet, si ka qenë gjendje? Gjithë të mjete, tjatë disa shembuj, se traditët jënë badur, se askush nuk emigronë që me humbë traditën, me humbë gjuën, me humbë kulturën. Ky nuk është qëllimi, për kundërzi. Kur emigrojnë njerëzit, ata e kanë kulturën, i kanë traditat e tyre, fetë e tyre, do me thënë një mënyrë jetë të tanë, të kompletuar, po janë të gatshëm me u adaptuar në një vend tjetër, si pas vendit kulturës, po jo me i lanë, ose me i ndryshu krejtësisht, me, si të thënë, me i fshilë, gjitha të shkanë qenë. Kjo ka qenë problemi me politikën e Australisë në atë kohë që ka qenë, politika e Australisë të bardhë. Se pritesh të në atë kohë që ti me harru se kush je e që je e me u bë australian. E të bile me magjik gati duke pi një qaj, si englezë që pi një qaj, të i këpas këndru. Kjo ishte pa mundshme. Kjo ka qenë argumenti kryesor që kemi përdor ne për një Australi që është tolerante, toleruse, multikulturore, shumë kulturore, që të respektohen traditat dhe gjurët të ndryshme. Unë kam qenë një nga ata uthejci. Për këtë arsye, në vitin 2003, mua më është thënë nga mbretëresha udhëri Australisë, medalje udhërit Australisë, duke pranuar se Australia ndryshoi si arsye e presionin që u kriju gjatë atyre viteve që ne jemi vendu, që u gjithë komunitetet etnike ka marrë pjesë me kundërshtu politikën e Australisë të bardhë. Tani, nga komuniteti shqiptar këtu, traditat tonë janë shumë kryesore. Për shembull, në vitin 68, kërë është themeluar Gjamia. Para me do, në atë kohë të Australisë të bardhë, para se më ndru politika, më ndru kulturare, këtu i ke gjithë të, ndoshta njerëzit tonë ka qenë, ndoshta për shkollë,
po ata kanë ditë se kush janë, e që kanë pat nevojë, edhe kanë ble, mbasi s'kanë pat shumë mjete në atë kohë. Me përmëna që kanë pas, e kanë kriju gjamin në kaldër, në mes të një paraqyteti që ka qenë Anglo-Saxon, si thënë. Kryesisht, ja edhe sot e sot qëndronë. Traditat i kanë banë, në shepër tonë njësoj, me gjithë se në atë kohë, fatkeqësisht, qeveria anë, Shqipëria, kanë qenë mbyllur. Jo vetëm që kanë qenë mbyllur, po kanë qenë agresive ndaj nesh, si kur ne i kemi qenë një farsoj, si thënë, kërcënimi Shqipërisë të Emberogjës. Neve faktikisht mbetëm këndej si jetima të qeverisë tonë, të qytetit anë, pas një farsoj përfaqësimi nga ajo qeveri, për kundrasi, një qeveri që ishte agresive kundra sistemin kapitalist që kemi pas ne këtu. A ne që kemi qenë, s'kemi pat asgjë të bëjmë me asë politikën komuniste, kapitaliste, ose ne këta kanë qenë shumë, popullë jënë kanë qenë vetëm punëtorë, që kanë darë vetëm me nxirë bukë në jetës. Tani, neve kemi pas dasma, ku njerëzit janë taku regullisht, me vlutër, sidomos, fejime, sydete, gjithë të traditat tona janë bajtë këtu, edhe ka vazhdu kjo. E një gjë tjetër, një gjë që nuk përmendë, vetëm një shembull të vogël. Mbasi, kur mbashin dasmën, ti të nduhen këngë. Ku të t'i gjesh këngët? Jemi larë vendlindjes. Gjëvanin këta këtu. Shkonjën prej këtu, edhe bile kam disa shembuj plaka këtu në shpejtjeme. Gjëvanin këta, shkonjën në vendlindje në Macedoni ose në Itali, edhe kur bante Radio Tirana programe në gjurëshqipe me këngë në mes ditës, këta me kaseta i incizonin, edhe vinin prapë, edhe këtu në Fitzroy kishte një grek që ilegalisht e kishte makina për të shtypur plaka. Edhe këta i bënin kasetat, edhe i shtypte plakat, edhe këta i shpërndanin plakat, edhe nëpërmjet tyre ngësonin këngët, i mbajnin gjallë traditat e këngës, edhe i festonin festat që duheshte me u festu. Unë kam shembuj, bënin kam plakat tu, të asaj kohë, për desha thëmë, martesa, nëpërmjet fez, me vlute, bajram, fejime, dasma, gjithë tonë, ishin një pjesë e jetës të tanë. Është në fletë një farsoj ironie, se jeta e plot kulturore vazhdojnë të në brenda komunitetit, ndoshta ata nuk i kishin ditur një me angazhu me qeverinë australiane ose me rethfanat e kësa shoqërie, po në njajtën kohë, vazhdojnë një jetën, fakti se ishin në Australië, nuk ishin ma në presle, nuk bënd të dalim, ata i vazhdojnë një njajtën stil të jetës, edhe kjo, ata tradite janë bajtë rranë. Kur flitet për asimilim, nuk besoj se asimilohet. Ja për shembu, unë mund t'jem një nga shembujt matë mirë të ashtu quajtit asimilimi. Po, unë kam qenë nga herë krenar edhe gjithë jetën teme që kam punu, ku do që kam punu, kam qenë krenar me thanë se jam shqiptar. Gjithë, në gjithë kohën. Sa disa shqiptarëve që kishin ardhë, kishin frikë me thanë se jam shqiptar, se në atë kohë, me qenë shqiptar, si mbas propagandës për shembu të Serbisë ose të tjerëve, shqiptarë ne ishim si tem primitiva, njerëz të egër, njerëz që vinin nga marët me kuaj, me thika të gjallë, me rritje, që nuk ishte e vërtet as pak. Për kundrasi, ne krenoheshim, edhe kjo ka shërbyr, unë shpresoj, si shembull për shumë shqiptarë tjerë. Mbaj mend bile në një konferencë në Melbourne, ku kishte me qindra njerëz, unë ishe një nga folësit, nga dite, edhe unë fillova duke thanë, emrin e kam kështu, unë jam shqiptar, edhe vazhdova me dhanë fjalimin tem. Ku mbarova, një vajzë vjen mu, më thotë, a jetë vërtet shqiptar? Mi thëmë po, unë jam shqiptar, thotë, po më babën shqiptare kam pashtu, po s'ka guxu me thonë se është shqiptare. Thësh, si është e mundur. Pra, të marim të ashtiga dhe shembulin gjithë jetën teme, kjo ka qenë pjesë, është pjesë e identitetit tem. Nuk mund është një me më luftu për multikultur në njatë kodë duke e mahu se kush jetë. Pse, atër, kjo është, si thëmë, është një hipokrizi. Shqiptarët në atë kohë, kur kanë dalur nga vendlindja, qëllimi tyre ka qenë për me dalë për disa vjetë, që t'i krumbullojnë disa para edhe t'kthehen në vendlindje, për atë edhe janë quajtur grëbetqarë. Pikrisht edhe ju besoj që keni pas një jetin mendim, që të dilni për një kohë dhe t'kthehen mbrapa. Absolutisht. Mirë po pas një kohë kur Shqipëria po seqërisht i mbylli kufit e saj. Jugoslavia nuk la pritte, nuk la deshte. Tamam, edhe kur shqiptarët vendosen që Australia është vendi tyre, pastaj vendosen edhe të krijojnë komunitetin e tyre, xhamit, që kanë qenë një epiqendër e rujtjes së identitetit tonë, edhe kombëtar, edhe fetar. Shkojmë më vonë kur ishte lufta në... Më falni vetëm një moment.
sidomos xhamia, simbolikisht, është herë e parë ku Komiteti Shqiptar ka gërmu temele. Literalisht, temele. Edhe me prezencën e tyne, me xhamin, ka thënë, ne jemi këtu, edhe mbetemi këtu, qëndrojmë këtu. Dhe shumë vetëm ta përmendat se ne harrojmë, se këta gjana janë gjana simbolike, njëtën kohë i tregon Komuniteti Shqiptar, se ne jemi komunitet, po ashtu njëtën kohë i lamron gjithë komunitetin australian edhe komunitetet e tjera, se ne jemi këtu, edhe i kemi tani, jo vetëm që i kemi prezencën, po ja ku i kemi simbolin Shqiptar në mes të qytetit. Ne ekzistojmë edhe jemi këtu, edhe ngelemi këtu. Me luftën e cila ndodhi në Kosovë në vitin 1998-99, kur shumë prej shqiptarëve në atë vend edhe u larguan nga vendi i tyre, disa prej tyre erdhen edhe në Australi, disa prej tyre u kthyen, disa prej tyre mbeten, që kemi ndëgjuar fal kontributit tuaj që keni patur me qeverinë e Australisë, me debatet që keni pas me disa serb këtu në programet e Australisë. A mund na tregoni pak a shumë si ka qenë gjendja në atë kohë? Si, në atë kohë, si të ka qenë gjendja tepër e vështirë. Tragedia për popullin ton ka qenë e jashtëzakonshme. Me për njëjtën kohë, propaganda serbe e prezantonte Serbinë sikur ata ishin viktima. Edhe keni mend se me vite e vite, këtu është kriju përshtypja negative ndaj shqiptarëve, falënderit fal Serbisë, edhe i Jugoslavisë, edhe po ashtu sa i takonte sistemit e Merhoxhës, se çdo gjë këtu për shqiptarët është negativ. Ne pra, kur filloi lufta, ishte shumë kryesore me fitu luftën e opinionit publik, sidomos mbas një periudhe aq të gjatë, që ne na ka prezantuar në mënyrë negative. Pra, si prioritet, duhesh të me njëtën kohë, se ne këtu në Australi, këtu nuk është për të lufta, për duhesh të me kuptu një gjërë qartë. Edhe këtë, duhesh të me janë thonë dikush komunitetit tonë poshtu, se e vetë një arsye, pse shqiptarë në Kosovë vritëshin e vdisnin, ishin vetëm se ishin shqiptarë. Kur ata shqiptarë në Kosovë vritëshin, faktikisht sulmi i sërbë nda atyne ishte sulm bi gjithë shqiptarët, kudo që jemi. E vitë me dalim, mes nesh dhe edhe shqiptarë në Kosovë, ishte se ne jemi këtu e jo në Kosovë. Pra, neve u bashkëm gjithëm në solidaritet me komunitetin shqiptarë, me Kosovën, përgjithisht. Pra, disha thamë, basi e përmend fjalën asimilim, kjo e tregon se në qofë se dikush thotë se jemi asimiluar, ajo e tregon rrenën aty asaj fjale. Se fakti është, se komuniteti shqiptarë në Thali doli si një në kundështim sulmi dhe agresiviteti dhe vrasjeve të kodët sërbis. Si një. Edhe janë bledhur parat të shumë. Jo vetëm që janë bledhë, t'ju hap një shembu. Se neve kishim nevojë, se kishte shumë njerëz të plagos, njerëz pa ushqim nëpër male, në justi që dini, tragedia katastrofale. Neve dhe morëm poshtu listën të mjekimeve edhe medicinës dhe çdo farë gjëje që i nevojitej të refugjatëve. U mund t'ju them sinqerisht, ne e vodu fjalën se duhet të më dërgoj këta gjana. Një nga mjekët shqiptar në spitalin në ushtarak të Prishtinës, ku shumë nga Kosovare që ishë refugjat, shëroheshin ose kishin ndim, ata në Shqipëria nuk e kishte gjithë mjetet. Edhe neve e kodën fjallim jashtë komunitetit, edhe mund t'ju them, sinqerisht, kjo ka qenë një nga momentet që nuk e arruja asnjë gjithë jetën teme. Kemi qenë të xhamia, edhe kemi thirë njerëz që vinë. Neve e pregatitëm 5-6 ishin, me u dhanë njerëzve. Nuk mund t'ju tregoj sa njerëz kanë ardhë, në kanë thënë, nes të kanë nevojë me na dhanë nesë, sa kemi dhanë, jo. Edhe në qovë se duhet me shqit shpinë teme, unë dhe ta shqit shpinë. Kështu kanë thënë njerëz një pas tjetërit. Ne kemi mbledhë mbrenda 2-3 orësh, $1,750,000 në një mbastite të xhamia. Këta para i kemi përdorë që të qojmë mjekime, kemi blenë një klinik të tamë, që e kemi blenë në Itali me shkumë Shqipëni edhe kanë qunë në përmalit e rreth i krujës anë. Edhe plus mjetë të tjera që kemi dërgu. Unë personalisht kom shkumë në Tiranë, me u taku me ambasadën e Kosovës në Tiranë. Më të vetem, nuk ti përmen gjithë njëzit se do të zgjasim të përgjatë.
kemi shku, bile edhe kemi ndihmu me shpëndarjen e disa këtyre mjeteve atje në Shqipërinë të refugjatëve. Po të shoqëtan, pra kur vjen puna te asimilimi, po, është e vërtet, ne flasim gjuhën anglisht ditë mbas dite. Po, çdo ditë shkollat i kemi në gjuhën angleze, etj, etj. Po nuk do të them se megjithëse ne mirëm me këtë gjana, nuk do të them se ne i harrum se kush jemi, se nuk e domi vendlinjen, se nuk e domi kulturën tonë ose nuk e respektojmë fen ose këtë tjera. Përkundrazi, përkundrazi. Kur je larg vendit, këto gjana janë edhe më të shtrenjtë, më si të dashuruara. Pikrisht për këtë shikues të nderuar, edhe unë jam prej atyre të cilët e kanë përjetuar luftën në Kosovë gjatë vitit 1998-99. Kam qenë gjatë tërë kohës në Kosovë me familjen time, edhe falë kontributit të shqiptarëve në Australi edhe në vendet tjera, ne kemi pas shumë dhima edhe me armatim që është furnizuar ushtria shërimtare e Kosovës, por edhe me barna të ndryshme. Profesori nderuar ka qenë gjatë asaj kohë njeriu i parë shqiptar që është njohur edhe i vetmi nga qeveria Australisë, edhe çdo send që qeveria ka dashur ta kontaktoj edhe qeveritë tona në vendet tona, por edhe komunitetin shqiptar në Australi, e kanë kontaktuar edhe profesorin e nderuar. Pas luftës, siç e dini, kanë ardhur edhe shumë refugjat këtu në Australi, që pas një kohë qeveria ka dashur t'i kthejë mbrapa. Profesori ka qenë i vetmi njeri i cili është munduar që t'i ndalë disa prej tyre që të rrinë në Australi. A mund të tregoni pak a shumë si ka qenë? Po, dyqa, para se me fillu lufta e Kosovës, ishte dini kur rarë sistemi komunist në Shqipëri. Po ashtu kishin refugjat nga Shqipëria këtu, që ishin kryesisht ilegal. Nuk e gjatë, vetëm t'i them shkurtimisht, në përmjet intervenimit me Ministrin e Mbrojtjes i bëm gjithë legal. Tani, kur filloi lufta e Kosovës, Australia nuk ishte as i fasur ide, as që australianët nuk dinin se a ekziston Kosova ose ku është kjo Kosova. Pra duhet me mësu. Duhet me u tregu se kush është Kosova. Duhet me tregu çështjen tonë, edhe të drejtën tonë, edhe gjithë të gjana. Se, si thash, në fillim, sërbët fillu këtu në për radio me tregu se viktima sërbët. Kur hymë ne në lojë, ata humë krejtësisht, nuk dini se ku të shenë. Bile, në SBS ndoshtë ka një program një orë, Insider, se si ishte, kam qenë unë dhe kryetari i komunitetit sërb këtu, edhe aje nuk është duk krejtësisht për asaj kohë. Ne edhe fitum debatin, ishte kyç. Kur erdi punat i refugjatët, ne i përkram kër refugjatët, pra tuk edhe një shembul tjetër të solidaritetit komunitetit tonë. Ne për gjithë Australinë ku kishte kampe me refugjatë, si në Sydney, për shembul, në Adelaide, në Perth, në këtu në Viktori, disa kampe, këse kryesisht ishin këtu, shqiptarët të komunitetit tonë më angazhun, si për këtës, bile si edhe ushqim pregatitës, me mësu Australianës se çfarë se ushqimi hanë shqiptarët, gjithë këtë gjana, i kemi zhvillu gjithë të gjana, për këtës, e kemi organizu kursin për këtës, që të ndimojmë qeverisë australiane edhe shqiptarëve që të mund të rinë. Tani, shumica e shqiptarëve deshin u këtë vetë në vendlindje, ku mbaroi lufta kryesisht. Po nërkohë, si që dini, shkatrimin në Kosovë ishte haq i madh, që njerëzit s'kishin ku me shku. S'kishin ku me shku. Mirpo, vendindja i tërhoqi shumëtin, po neve e dim, nga përjetimi i çdo vendi që ka qenë në luftë, nga 10% të popullatës asnjë nuk do mundet me u kthyn vendlindje, me ri fillu jetën atje ku e kanë pas. Kjo ka qenë njësoj edhe për kosovarë. Nga 4000 kosovarë që kanë qenë këtu në Australi, spaku, të mi rrethë rrotull, 4-500 veta nuk do mund me shku. Tani, edhe faktikisht është ndodhur edhe puna. Unë kam argumentu me qeverinë, edhe poshtu, edhe me kryeministrin kam qenë, edhe me ministrin e migrimit, edhe poshtu në përmjet mas medijave, me falenderit ndihmës të mund duhet të pranojmë, të Sani Kajtazit, Shpend Osmanit, që kam punu në atë kohë, si them, me nxjerë faqin e bartë të qeverinë, e me ështu nga ka përkra kryesisht. Pra, kjo fjallë asimilimit mua më ofendonë, kur thot dikur se ne jemi asimilu. Është vërtet si jemi për shtatë, se nuk mund është ti me jetu një ignorancë dhe mos më angazhu me qeverinë e vendit. Për nuk do me thënë se ne kemi harru se kush jemi ose kemë më gjurë. Ja, tja u apë shemblin tem. Unë jam këtu gati, dhe një do bëjmë gati 50 vjetë. Por nuk e kam më gjurë. Nuk e kam hum identitetin tem se kush jam. Ose, me gjithë se unë nuk jam praktikanta që mirë musliman,
Po, nuk e ofendoj fenë dhe pranoj. Kupton? Kështu që këto janë gjëra kryesore, këto janë pjesë e identitetit. Po qeveria i bëri presion refugjatëve që të kthehen në vendlindje? Po, ju bëni presion që të kthehen, pasi qeveria këtu pa thënë. Sipas politikës së qeverisë australiane, asnjë nga kosovarët nuk do mund të ndejë këtu në Australi. Faktikisht, Australia ka qenë i vetmi vend që nuk i ka pranuar refugjatë, kosovarët si refugjatë. Përkundrazi, ka lënë ligj të posaçëm që ata mos mund të mbetë këtu. Tani, shumica dëshimo këtyje që vërë e këtheu prapë. Kishim një 4-500 veta, në sfund kishim 300 veta që nuk kishim ku me shku. Shmi nuk kishim, ushqim nuk kishim. Kishim tjepër të frikë të madhe se në atë kohën, ishte kaos në Kosovë, kur me mija veta të Kosovës refugjat i kthenin prapë nga Gjermania, nga Franca, nga Italia, nga Anglia, nga gjithë të vise tjera, edhe shumë bile kthenin prapë edhe nga Shqipëria, se faktikisht qoftë nuk ktheheshin do ta humbnin tokën ose do se siç e dini shkatrimi ishte i plot në Kosovë. Pra, ka 300 veta rreth rrotu mbetën këtu të fundit, s'kishin ku me shku. Plus masnaj. Kjo kanë gjanë nga shkurti marsi, që ka qenë dimër atë në Kosovë. S'kam pas strehim në Kosovë, ku me shku. Unë kam argumentu me qeverinë që qeveria të lanet le të rrinë, le të vendosin ata, lenin që bajqë, jepa mundësin me ndetë, edhe le të vendosin ata kur duhen me shku në shpi. Faktik, edhe kam argumentu, në fund qeveria vendosin me i këtë pra, por neve patëm një ministrin e pa dhënë fjallën, mirë po ishte mes nesh, në atë kohë, se qeveria premtojnë, basti kishte precedent në Australi, për shembull, me Kambodjanët para 10 vjetë, para se merat Kosovarët, ku nga të 10.000 Kambodjanë u këthin në Kambodjë, edhe Australia i pruk prapë me premtim, derisa ta të organizoni vendi për ata. Në kam përdor të atë president me qeverinë Australisë, edhe ministri në përmet nesh, në sekret, u da kurdu t'i ktheje prapë ata 300 vena, veta. Për eza t'yne ka pru prapë edhe 200 veta tjetë, se në faktikisht ata nuk ishin ku me jetu, ishin rrezik të për të madhë. Keni në mend, se neve patëm dërtu opinionin publik australian, ishte krejt me ne, nga përkrante. Politikisht, qeveria australiane nuk deshte me e humbë mirësin e popullit vetë, në qofë se ata bënin diçka kundër tyre. Keqe në këtë mënyrë që i vinin në rrezik jetat e kosovarëve. Kryesisht, gati 80% të kosovarëve refugjatë ishin fëmijë. Basi, njerëzit që i pati zgjedhur Australinë me pru këtu si Australi, si refugjat, ishin të moshës familjare kur bënin familje. Këta ishin kryesisht të ri edhe me fëmijë. Pra, në këtë mënyrë, i prum, unë bile kam marrë pjesë, kam shku në Kosovë, me ata, mbesi kjo ka qenë një nga para kushtet për mu, se si pas gjikimi tim, unë i pata në atë ko, gati 50 vjetë jetë, faktikisht, pak e shumë të mirë, nërsa ata fëmijë, nuk do kishin asnjë fasë jetë. Për mu, gjo se kishte nevojë, thomi e rizikonja jetën, nuk ishte punë e madhe. Për atë fëmijë, po. Edhe prandaj, edhe jam angazhu, edhe gjitha kohë që ata kanë qenë në Kosovë, neve i kemi kry, i kemi përkra, edhe unë nuk e kam lënë pas, kam qenë kontakt me ata çdo ditë, edhe kam organizu kthimin e këtij aty në Australi. Edhe kur kanë ardhur, i kemi organizu, jo vetëm vende për mi jetu, po çdo gjë që ka nevojë për një familje, si pjata, ushqim, shtrate, gjithë çdo gjë me formuar, ne kemi nga kamiona me ata mjetet që me qenë gati kur mbrin ata. Unë personalisht i kam prit të gjithë te aeroporti, edhe i kam prit, edhe i kam qurë të visët ku kanë kujdisht me jetu. Kështu kjo ka qenë një angazhim i plot, për mu ka qenë spaku 2 vjetë. E duhet t'i falenderoj edhe universitetin ku i pja arsim, se më lejon me marë kohë nga universiteti për angazhim të plot. Kjo ka qenë krejtësisht, vetëm kontributi jenë nda komunitetit. Mirë po kapatet e tjerë që kanë bërë sakrifica, se kjo nuk ka qenë kërë sakrifica ma e madhe kate, edhe tjerë që kanë bërë sakrifica, po ka qenë shumë kryesore që këta gjana, se është, si thëmë, është afirmim i identitetit tonë si shqiptarë, me qenë në solidaritet, me kombësi tonë, me njerëzit tonë, edhe me siguru që ata, se nuk kishte dikush tjetër kush mundës të me undihmua atyne. Shumë bile nga Kosovarë më kanë thënë mu, po si mund të pagojmë ju me, më thashive, ju nuk më keni mu asë një borqë, kjo është obligim që unë e kam, si që keni edhe ju, në qëtë se kushtet,
shpresoj se nuk do ketë kushtet të tila, por në që ose ka nevoj dikush tjetër, ju e kenit njati një obligim, si që kam pasun da jush, që ju t'i plotësoni ata. Edhe kjo është këshili jem kryeso për gjithë shqiptarët. Kjo nuk ka qenë vetëm se unë e kam bërë, po, e unë e dua poplin ten, për njajtën kohë është një obligim që ti të ndimosh atyna në momentin e nevojshëm kur ata janë nevoj. Mos më ndejt anësh, se ti mundesh me kërënohu se kush je, për duhet me tregu me punë, me fakte se kush je, edhe me e kry punën, edhe me undimo atyne që janë nevoj. Se për ndryshe, nuk është vetëm pyetje, unë me e shoh vetëm familjen teme, nuk falesh. Kombi jem është po ashtu, familja jeme e gjatë. Edhe nuk ka asnjë shqiptar që mund nuk më vlen njësoj, siç më vlen fëmija jem. Unë përmenda fëmijët atyne. Fakti kishë si fëmijët e mi. Ata i qëjë si fëmijët e mi. Edhe bile këtu në shpejnë temi, ndoshta i dini ju, ne kemi pas familje që kanë betë, basi kampet kanë qenë, ku kanë qenë në tratë strehuar, kanë qenë lartë disa herë, u shkonte treni, nuk mundesh me u këty prapë, kanë qenë misarë dhe kanë jetu këtu, kanë kalunat, o si do qoftë. Kemi pas shumë, që kryes i shmin, kemi pas dyshe që gjanë në bashkë shpejës, se nuk të hanë shmin njërë ju, janë të misarë, bile faktikisht kolektëmi në universitet, më thoshin mu, si dhe me një me qeshje, më thoshin mu, për shpejë, jë është bërë si ambasada, jo zyrtare, e gjithë shqiptare, po, janë të misarë. Shikos të ndërruar falë kontributit të profesorit të ndërruar Erik Lloga dhe të gjithë atyre vullnetarëve që kanë punuar për të mbajtur disa refugjat të shqiptarë nga Kosova në këtë vend, falë kontributit të tyre ata jetojnë dhe janë integruar fëmijët e tyre në këtë vend si që është Australia. Profesor, edhe një pytje sa për fund deshtja të pys, pasi këtë program si që tregova është edhe për komunitetin shqiptarë në këtë vend, po sa qërish për fëmijë tanë të cilet janë lindur edhe rritë në këtë vend, por gjithashtu edhe për shqiptare të cilet gjendet në vendet tona, të cilet nuk din shumë për komunitetin shqiptar në këtë vend. Spari, deshta t'ju pysë, qëfar këshile kishte më ju jep ju vetë vetës tuaj 50 vjetë më parë? Si një njëri i cilin ndoshta kishte lindur si shqiptar në një vend të largë si që është Australia. Cilat kanë qenë ato këshillat e juaja se si ata mund t'i ruajnë traditat e tyre edhe pse kanë lindur në një vend të largë si që është Australia, gjuhën e tyre, kombin edhe fenë e tyre? Po, këshilli jem ka qenë, mos harro komb, mos ushit, i krenar se kush je, se nuk është, as pa mirë se ma kërë që dikush tjetër, kombi dikush, ose identitetin tjetër, është ndryshëm, është unik, si tëmë, jo unik në sensë që jesë vetëm një, duhet të temë, është vetëme, se në botë nuk ke në një komp tjetër që është shqiptar, me të njajtët atribute, me të njajtët tradita, si që jemi ne. Ne duhet të krenojme këtë gjana, duhet të mbajmë gjallë këtë gjana, këtë e më gjana kryesore. Unë të akordojmë, ne mund kemi argumente, mund mësojmë gjuhë tjera, e tjera, po, mos haro se kush je, se sidomos, mos e lësho, që thonë franceze, abandoni, don't abandon yourself, mos e lësho vetjen tënde se kush je, mos e humbë atë gjën shtyllin qendror se kush je, se askush tjetër nuk e bën një gjatë atij. Pse ne bati? Edhe pse ne jemi, do thotë si... Edhe me ngjisi jemi larga vendlinja, neve po ashtu, mbasi, që që dini ju, identiteti shqiptar, është, si tëmë, me dimensione tepër, me shumë dimensione. Me po, kemi gjanat përbashta, kemi historit përbashta, kemi traditat përbashta, kemi gjutë përbashta, etjere, më shkojmë. Mirë për njajtën kohë, neve po ashtu kemi mjaft diversitet mes nesh, që e pasuron kombin ton, e bën ashtë të gjanë, që edhe në qofë se ne jemi të në Australi, vetë kuptohet, kemi mësu, jemi adaptu, kemi mësu disa gjanat tjera, ne mbajmë tonën, për njajtën kohë, në qofë se marim parasysh edhe emigrant tjerë që rështërin në për shtetet tjera, ata janë adaptuar, nuk e të kanë humbë identitetin, po, do me thënë, e kanë plotësuar edhe po ashtu, e kanë, si thëmë, e kanë smadhuar, e gjërsuar identitetonë shqiptarë, me shumë dimensione që të mund të marë pjesë, të komunikoj, të dërhyje në gjandët aferat e botës të tonë. Se nuk mund është mi jetu një izolim, ne nuk jemi njerës izoluës, për kundrësi, traditat tonë, për shembu, djate, në basi e përmendë martesën, ne nuk martohemi tradicionalisht, sidomos në pjesën gjege tjerë,
me kushrije njën tjetër. Nga helje ditërum me u martu me njerës që janë lashtek, kështu që gjithë kombi, në përgjithën ata, neve jemi faktikisht shumë atë afrët. Duke marë parasysh, se po në kombi jonë kanë qënë tepër i vogël, po atë matësi që ka tani, është si rezultat i asaj i atë bashkimi. Fiset janë bë, janë me martesa, janë bashkuar. Ha? Familje janë bashkuar, e tjerë. Kështu që tradita jonë është interesante se rallë në njerë përmendet, se kombi jonë është për hapës, jo i mbyllur. Edhe mërgimi jonë, ja si që jemi ne një nga vendet më të larta nga vendlindja, si në Australi. Nuk do me thanë se i kemi humbë traditat, po do me thanë se ne kemi një dimenzion tjetër, një përvoj tjetër që kemi pastu, që e plotëson edhe smadhon edhe pasuron traditës shqiptare. Nuk kemi një kulturë mbyllur. Jemi përkundrazi, njerëz që marrin pjesë dhe komunikojmë dhe mirëmi me kombe tjera, me kultura tjera, i kuptojmë, mësojmë, edhe mirëpojmë banë tonë dhe krenojmë atë që kemi. Shikus të ndëruar, pasi ne jemi një popull i vogël, por shumë i vjetër, ne duhet jemi krenar për identitetin tonë që e kemi, edhe pse në komunitetin shqiptar në Melbourne, por në tërë Australinë, kemi shqiptar nga të gjitha trojet shqiptare, si nga Kosova, nga Shqipëria, Malizi, Macedonia, nga Preshevë, Medvegja, Bujanovci, por edhe nga Qeveria. Edhe pse ne ndoshta dallojmë në dialekte, edhe pse disa prej neve edhe në aspektin fetar ne kemi do të thotë orientime të ndryshme fetare, ne gjithherë do ta mbajmë mend që jemi të bashkuar si komunitet. Për atë ne jemi si shembull edhe për komunitete tjera në Australi, si komunitet shqiptar me fe të ndryshme. Ne kemi komunitetin shqiptar katolik që e kemi këtu, jemi shumë të bashkuar edhe sarë kemi ndonjë fest bajrami, sarë kemi ndonjë varrim, ndonjë fest. Edhe kryshlindjet. Ata vinë tek festat tone edhe ne shkojmë tek festat e tyre. Edhe pse ky program shikohet edhe nga shqiptarët në vendet tona, të cilët nuk kanë emigruar, por kanë mbetur në Shqipëri, në Kosovë, në vendet tona, në përgjithësi, ju e dini edhe çështjen politike që po ndodh në Kosovë, në Shqipëri edhe në vendet tona. A keni ndonjë mesazh për shqiptarët të cilët jetojnë në vendet tona? Unë kisha thënë, solidariteti i shqiptarëve, kudo që jetojnë, në përgjithë viset, është një gjë shumë kryesore. Se në qoftë se ngjan diçka, një pjesë të trurave shqiptare, komuniteteve shqiptare, si për shembull në Kosovë që ngjan, ne duhet të jemi të gjithë bashkë që të ndihmojmë, të argumentojmë në favor të tyre. Po ngjallë diçka në Maltëzi, e njëjta gjë, në Maqedoni njësoj, në Greqi njësoj, edhe në Turqi, ku shqiptarë nuk guxojnë me thonë se janë shqiptarë ose me folë gjuhën e tyre, se nuk lejohet. Ne duhet të argumentojmë me Turqinë se ata janë drejta fundamentale njerëzore që pranojnë kombet e bashkuara dhe Turqia duhet t'i respektojë. Njëjta gjë në Itali, në Francë, kudo që jetojnë shqiptarët, duhet të i lejohet atyre që ata të mësojnë gjuhën e tyre. Tani, është punë për shqiptarët se si do ta përdorin atë drejtë nëse u jepet. Në Australi ne kemi këtë, kemi pas shkolla, pak a shumë, disa herë kanë punuar më mirë se kohë tjera, po megjithëse kjo mundësi këtu ekziston. Nuk ka arsye pse ti nuk mundesh më mbaj gjuhën tënde. Faktikisht, neve para disa vitesh, megjithëse nuk përdoret se nuk kemi mjaft nxënës, por qeveria ka pranuar që për provimin matur, ku mbaroj shkollën mesme, gjuha shqipe mund të përdoret si një nga lëndët. Ha? Po. Kjo është e akredituar, ekziston, edhe është përdorur në kohë të kaluara, këto vitet e kaluara. Momentalisht jo, se nuk kam mjaft njerëz të interesuar, po kjo do ndryshojë. Se vjen si them, si dalgët, ha? Me po, unë do të kisha thënë, vendin e tonë është shumë kryesore që njerëzit të jenë në solidaritet. Një nga gjërat që më dhem shumë, në vërtet është ky mendimi, sidomos të hakmarrje të këta gjëra, se në hakmarrje, si shtot Mahatma Gandhi, ti ke vetëm humbje, një sy për një sy, do me thonë ti vazhdojnë dy njerëz i ke të verbet. Kjo nuk është gjithçka pozitive, për kundrasi, si të ashti ke dëmty dy njerëz. Duhet neve të kuptojmë se gjana në gjasin jetë, njerëzit bëjnë gjana të ndryshme, për duhet po ashtu të mendojmë e me afal. Këtu bile feja mishtemane shumë kresore. Edhe ata katolike, një e thonë gjakin gjë, po, duhet me afal disa herë, se ke vlajnë tanë, motrën tanë, o vla. Se a është i vetëmi person, ata janë të vetëmi njëzën, cilë dhe ti
do të më varesh me të ndihmën për krahën në kohë të vështira, siç janë lufta e Kosovës për shembull, ose siç përjetojmë ne ende fatkeqësisht racizme si në Maqedoninë, Maltëzi, edhe në Prishtinë, këto bise të tjera. Duhet ne përkundësit, ja me afal. Që thonë englezë ka një fanjë shumë mirë. Me gabu është një gjë njerëzore. Po me ja afal njeriu është diçka e zotënore, e Zotit. To err is human. To forgive is divine. Ne duhet me mësu këtë leksion. Me mësu këtë gjë. Edhe me e zbatu në jetën tonë. Se shpesh e ne home, ne jemi disa erë përshkonja home me pa drejtësi besoj. Po i disa erë përshkonja o shqiptarët tonë, sidomos në visë tonë, jemi pak si të neqa. Ne nëzemi shpejt, dheftojemi shpejt. Po duhet me qëndru. Faleminderit për intervistën. Faleminderoj. Shikues të nderuar, ky ishte edhe programi jonë Njihuni me shqiptarët në Australi. Me neve ishte profesori nderuar Erik Lloga, shpresoj që ta kemi në intervista edhe në të ardhmen. Shikues të nderuar, deri herën tjetër, mirëmbajtje.